premier bourreau. Kam qenë duke lexuar librin në Rnob vetëm për me tregu etatës e plumit dhe kur kam shkuar tek mesi i librit, kam has një histori që i përkiste luftës së dytë botërore, atëherë kur Jugoslavia vjen për të pushtuar veriun e Shqipërisë. Dhe aty ishte një grua që quhej Sofi Lekja, e cila kishte mbajtur komandantin Jugoslav në shtëpi, pavarësisht armiqësisë që kishin mes dy shteteve. Dhe kur e lexova tregim, i cili ishte vetëm dy faqe, thash me veten time që kjo është një histori brillante që duhet patjetër që të bëhet film, të kthehet në një vepër akoma të madhe, të kthehet në një film të cilin ka arë mundësi ta shikojnë edhe ata që nuk kanë pas mundësi të lexojnë librin. Hajde bujro, vetëm kaçti. Hajde bujro. Bravo. Po do të dashësh pak. Po, hajde bujro. Edhe ky ushtari fillon dhe jes drejt Sofis. Kur i afrohet, dihet vën se lufta për çfarë del çka të hap. E zemra nana shtoj. Si ky është Nën Sofi, Nën Sofi, ky është ai që t'ka vëra djalin. O, aty du t'me shtam, aty shtam t'ita. Sepse po t'nulla jo që ti kishe menu kur i ki fakta të tre. Këte dëshiren apo këte super detyren që i kishte vu Edi vetës, me thonë me këtë film, qoftë në njerëzit që anë bashkëpunëtorët që ka që ka afruar në film, do më thënë që janë nga gjithë trevat e Shqipërisë, po edhe më gjerë, do më thënë edhe le të themi nga trevat e Ballkanit, do më thënë historia cilës i ishte referu, pra historia e Sofisë, famshme të atë Zef Plumit, i ka të gjitha mesazhet dhe të gjitha, po themi, ato moralet e fabulës i ka brenda. Për herë të parë, më ka treguar Edi historinë, si në formë prallë, në fakt, ishte impresionuar shumë kurse apo kishte lexuar, edhe më tha, do të tregoj një histori shumë bukur që lexova tek libri i Zef Plumbit. Dhe më tregoj historinë e Sofisë. Pushka jote nuk është e jotja, por e tjetër kujt, pra, e shikon që janë shtetet që janë armiqë me njërë tjetrin. Edhe ju fusin ju me luftu. Po, këtu jemi pra, nuk kemi punë shtetësh ne. Ta lexoj ti herë vetë Tinka. Kur nuk dua që ta zemra e nënës tane, ashtu si zemra jeme. Këtu shteti s'përmendet fare. Nuk ka lidhje. Madje i çohet faj shteti. Pra ti po thu se shtetet janë çi, po ju të dy nuk duhet me pas. Lexoj edhe një herë që ta. E s'kele pas. As social, as katresa, as avici bez vene. Keni pas, nuk keni pas, nuk keni. Nuk keni, pra ti dhe djali nuk keni pas. Po jo djali më, ne e sot në përgjithësi. Jo, në përgjithësi, jo. Nashë familje? Jo. Ti po do me shfaqsu djalin tonë edhe që në djali. Po ju s'keni pas me zveti, fajn. Fajn, fajn shtetet që na fusin me luftu, jo i të dy. Shfaqsu to djalin, jo ne. Jo, ju, jo. Po, po ti po të dhu ne s'keni pas, jo po. Jo s'kemi po, jo po, se kemi rasina me po një non, se si i shfajson i bënd pasër dy njerë, se kjo është i mali të zi, e djari vetë është i veti. Pra ju se keni njok një një tjetën, ju s'kemi pas ku gjënë mes veti, pra dhe nuk e pëse me ndihë barën, pëse ma ke vërë djari të dhe më po. Që dhe zhë një sa njerë. Tjetër ku është ju ka shti? E, të shërket poeta, ju ka shti në bret një. Ju ka shti shtetet mu vra. Sepse luftrat në fakt prandaj bëhen. E shë një nga ato histori që më ka lënë mbresa që me dëgjimin e parë, sepse Edi e ka lexuar dhe mua më ka treguar. Unë nuk e kam lexuar akoma dhe kam preferuar që pastaj kur tha që unë këtë histori do ta bëj film, ta shoh të servirur vetëm nga ai. Rolen. Audio. Rita, po stan. Moje lëti. Moje lëti. Është këtu. Sfera 12, tani 4, dobla 1. Syti ke me lëti e mërzitur, nuk ke pu djallin të dekon. Aksion! Me ashtë dasht me u thellu në historinë e Sofi Lekës pikrish në faktin sepse Eduard Grishaj me propozoj këtë rol që menoj që është në një kulmi karrierës teme artistike, pas një diskutim. Unë për dëllë pak jashtë, për marrë do barë gjakut për plagen, barë, jashtë, e ta bi, he?
Mirë. Doma, qine? Hajde bujum! Mirë se të pronë zoti! Kukje ja! Po ti ke hej plagosur, more! Këtu në kuadrë të këti projekti unë luaj një ushtarak të mbretërisë sërbe. Harmonia dhe energjia pozitive që shqetit është rreth nesh, ndoshta në dha impaktin e dur për të dhënë ose për të shtryhur të çdo gjë nga vetja jonë dhe për t'i fal këtij projekti, këtij kësaj pune kolosale që njërë nga brumi dhe materiali që u morë nga Adzef, plumbi dhe trajtimi fantastik që Edi bëri këtij skenari dhe që i ndejti në krye realisht, ishte një punë jashtëzakonisht e madhe. Sigurisht që nuk është e lehtë të kthehesh në një periudhë gati 80 vjeçare përpara asaj që ne sot po jetojmë. Është shumë e vështirë të punosh me një film të një histori e cila është 80 vite më parë. Shumë vështirë në çdo aspekt, edhe për mënyra si do xhirohet, edhe tek skenografia, edhe tek kthimi i shtëpive si kanë qenë atëherë, tek rrobat e tek çdo gjë, tek aktorët, tek mënyra si flitej. Pastaj, duke qenë se ne xhiruam në ato male, vështirësia ishte shumë e madhe, pra ishte një rrisë që unë e mora që në fillim, nuk është se unë e kisha surprizë, dija se me çfarë do përballesha. Eksterieri i shtëpisë Sofisë ishte në theth dhe ishte pothuajse 15 minuta në kom, ku nuk shkonte as makina. Edhe mu dhe jetit nga pëlqeu shumë me thënë drejten, një impact por nga pëlqeu të mërësi shumë. Puna ime dhe një stafi të ngusht nuk ka fillu ditën e gjirimit, po ka fillu shumë kohë për para që ne kemi shkuar për gjendë vendet e gjirimit, ambjene që ishin shumë përshtashe me histori që kanë qenë në ato vite, dhe ishte shumë e vështirë, sepse... Ishte një lokacion që nuk unë gjithë të asë gjeneratori, që do të thotë që ne duhet të mbaronim skenën me dritën e diellit, me dritën natyrale, kjo kufizon shumë edhe kohën. Madje kamera dhe ato pajisje të nevojshme që duheshin për ta xhiruar skenën, ne i kemi bajtur me mushkat e fshatit, sepse nuk kalonte makina. Edhe ishim me dyshje që a duhet ta marrim këtë risk, duke qenë gjithë stafin, makina shkonte vetëm në një vend, nuk zinte shumë makina poshtë, tjera do të thotë që do rrishin edhe më poshtë. Do të thonë u bë pak e komplikuar se u duhet me çu gjitha kostumet lart, skenografia, rekuizitat, nuk ishte thjesht aktorët, edhe ishte shumë, ishte një, do të thonë, ama shtëpia ishte e mrekullueshme, do të thonë të ngelje syt, vetëm duhet të ishte pak më poshtë. Ne i bëmë një 2-3 propozime, ti thonë që se kjo shtëpia është gati njësoj si kjo, nuk ka nevojë më shkuat aq larg etj. Kam ulja e ti, edhe pse na e nxori shpirtin ne, si më thanë, nuk i bani fort përshtypje, sepse e kishte vendosur me shkuat atje dhe ne shkum atje. Sepse ishte shumë e përshtatshme, me disa lëvizje, me skenografin mund ta kthehemi fiks të atyre viteve. Kjo ishte ideja. Megjithatë, Edi e mori vendimin dhe tha, do marrim rrezikun dhe do gjejmë edhe njerëz të tjerë në produksion, do mblidhemi dhe do ja dalim. Dhe ja dolëm atë ditë, e mbarum skenën para se të prendonte dielli. Edi. Wes. Edi. Na marrëm rocket location, ha? Hajde go sa dalim. Urim Edi. Gjërimi në thet me sukses. Hola. Fera nëse prap. Do vim prap, por sot ishte një ditë shumë e suksesshme. Gëzuar. Let's go. Dhe pyte më, në mi do kate? Take one, scene one. There is a lot of equipment and just to set up one short scene or maybe the one shot, it looks simple but it's not. Actually, if you want to make a good picture and depends of the DOP and the director, of course. And depends on this movie actually need a bit more time for the light if you want to make some
if you want to make a, like a, if I can say epic picture, something. We are trying, actually, Georgia and me, we are trying to find that the Middle East look. Yeah, like something like Renaissance painter, something. I think that we are very close to this. Mos mos bulo se tash sa rame pushua. Jeti, mos mos bulo. Se tash ka rame pushu. Okej. Se të qit ajt ka brandjani. Jo, e thot, ma vun, ash ma vun. Edhe shkon deda. Shkon deda. Ku, ku, ku. Bash ma i nyte, bash djali vetë. Unë besoj që Eduardi ja ka rritur që të bëj një grumbullim shumë të mirë, po themi, të stafit, një frym shumë të mirë të filmit në si industri. Dhe casting, përzgjedhja që ai ka bërë me casting, është një ndër filmet me castingun më të mirë, mund të them, pasi është një super grup i aktorëve të vjetër që kanë një eksperiencë jashtëzakonshme dhe të japin shumë dorë në xhirime, edhe po themi aktorëve të rinj. Dhe nga ana tjetër kanë aktorët më talentuar të rinj që edhe më premtues se kanë fakt Shqipëria, jo vetëm në vendin tonë, po edhe në rajon. Skena 26, plani 4, dubli parë. And action. Po aq humbtuese ka qenë dhe procesi për gjithë castin, për gjithë aktorët që ishin përshtatshëm për filmin tim. Kam parë shumë aktor, kam biseduar me shumë. Edhe këtu në Shqipëri, po edhe shqiptarët e cilët jetojnë jashtë ose ata që jetojnë në Kosovë, sepse ideja ime që në fillim ka qenë që nuk ka rëndësi se sa të njohur janë aktorët ose sa të njohur kanë qenë këta siç bëhen nga televizioni ose nga rrjetet sociale, por kam dashur që gjej talentin dhe të përshtatshmin për rolin që un kam pasur. Doja pa tjetër që aktore ta kisha dhe Rozafa Qela, e cila ishte nga Kosova, por në film luajti rolin e Sofis, e cila ishte nga Serbia. Dhe unë kam spikatur të këpunë dhe saj që unë kam parë dhe kam thënë që kjo është njëri u adap që ta kem të këfilmi. Rolim ka pas disa vështërsi për mu. Vetë fakti që kom pas me folë sërbesht, kur edhi ma dha skenarin, kishte sidomos filimi filmit, kisha shumë reshta sërbesht. Po, një kohë shumë të shkurt, vendosa mora dhe klasë sërbe dhe mësova gjithë skenarin, sepse përveç që duesh me mësu reshtat, duesh me ditë me i marë, me i botuat, që me mujtë me i përformu. Edhe i një farë mënyre jetësha me to gjithë ditë, edhe e zisha vetën gjatë ditës të e bo një kafe edhe të thonë reshta sërbesht në kry gjatë gjithë kohës. O që muda sërde, muna në fukarëpun, prena bështo dhe më puqin. Jer me stvarno umorilo predavanje danas. Ma ne, nije tebi krivo predavanje, nego ti nisi smirena. U glavi ti je samo tirana, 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 ništa više. Film je trajton një aspekt për te i nacionalizmit, që më ka pëlqy mu dhe ka qenë diçka që më ka tërhej kur kom lexu skenaren. Është shumë njerëzor, dashuria e Sofis, para shumë viteve dhe gjithashtu Sofia, onë që vi pastaj në Shqipëri, është diçka një botë ku mendoj më shumë që te kalu, edhe nuk i merë parasy shumë këto sfida që për i me egzistojnë halua. Unë uroj që kjo vepër të shifet me qasje patriotike, jo me qasje nacionaliste. Nga gjitha parët, më thonë, nga gjitha parët që janë, po themi, që janë prezent në këtë të vërtet historike të këti filmi. Po, të më të preje. Aksion! U mendoj që kjo është një pjesë shumë rëndësishme e të kaluar, sonë që ne do të duhet të kujtojmë gjë e cila shpresoj do në api rrugë të reja, të bashkëpunimit, të njofjes më të thellë të popujve
të getoizuar për fat të keq të Ballkanit. Edhe unë mendoj që ky projekt, qoftë edhe me pjesën e re të filmit që ka, padyshim shpresoj shumë që këto plagë të pizmatuara, të vjetra, të mos i mbyllim ashtu siç janë të pizmatuara, po t'i hapim, t'i pastrojmë dhe t'ja lëmë kohës që ato gradualisht të shërohen dhe të fillojmë një mendësi të re për të ardhmen tonë. Jam serbe. Serbe? Serbe që din Shqip. Po si e ke mësuar Shqipen ti? Kam studiuar në Universitet në Beograd. Si u mësoha Shqipja mund mes Serbisë? Në mes të Beogradit ishte një shkollë e gjuhëve të huaja, që ndërto ishte dhe katedra e gjuhës Shqipe. Dhe shumë studentë serb mësonin Shqipe, dhe kjo më duk shumë interesante, dhe thash që pa tjetër unë duhet a kemë të këfilmi këtë që. Pra të këfilmi kam futur shumë fakte, të cilat edhe njerë që të ta shikojnë filmin të di mësojnë, ashtu si që mësova unë kur isha atje. Shumica penesh ndoshtë edhe nuk e kemi ditur, ose në kuadrë të paragjykimeve që mund të kemi për njëri tjetrin, që jemi kaq afër dhe njëkohësisht kaq larg, po nuk duhet të harrojmë që po takojmë sot njerëz që po flasin gjuhën shqipe në formë mrekullueshme. Dhe madje, jo rastësisht, dy nga gocat që i kam aktorët e filmi, janë vajza të cilat studiojnë në Beograd për gjuhën shqipe dhe janë nga Serbia, dhe unë i kisha në film pjesë e kastit. Është një pjesë. Në që më të sedhim në neku kafu për neku shtodhe më kërgjirë, me stvarno, jer me stvarno umore lo predavanje danës. Stvarno, realishti, nga ljubi. Mi smo ovo znali od kad je ona odlučila da studira albanski jezik. Ti sigura, zajedno sa dedom. Nemoj ti sad ovo znaš, ne znaš. Tema si tem është një për atyre temave cilat shpesh neve na ikin, do më thonë regjisorve nga Shqipnia, Kosova, këtë tema si është nuk na duken të interesante sepse kemi ndigju shumë shpesh për këtë tema. Edhe shpesh ndodhë që vjen do një regjisor për jashtë edhe merë një temë gjajshme, e trajton edhe shko në për festivalet në tryshme dhe atër kujtojme në ej që kjo temë kemi mujtë me bëha dhe në film. Do më thonë si temë është diçka me cilën jemi rritë, cilën e njohim edhe cila nuk na bën atë shumë përshtypje se jemi përballë shpesh me ata. E filmi si film, do më thonë qasja, unë me sa e kom vrejt, është pak më ndryshe prej filmave cilat kom punu në deretar zakonisht. Ka një qasje pak ma komerciale, gjashi është shumë regull, do të kjo është derisa je si derisa si artist e kitë kjartë se me qka je tu punu në qfarët e timi punon, për mu është kretë në regull. Sofin, ne më zhdejtish sa të u Albaniju. Pogotovo posle ovoga što se danas desilo, ne ču nikakvu raspravu. Në këtë film, për ata që nuk e din, kom lutë edhe me momin, me Ilire Vincën, ajo e luën momin të më film, edhe në fakt është hera dytë që luaj në nebi në film, është e ka të mirat edhe të këshiat, në këtë rast ka pas shumë të mira, Mami e fletë gjuhën sërbe edhe më kanë dimu shumë gjatë skenave që i kishim bashkë me komuniku edhe me emri një nivel matë mirë, se ajo veç e dike gjuhën. Pashteta, shto një si nikat uspe od vidi. What the fuck? Ja. Just a second. Pa shteta, što nisi nikad uspeo da vidiš dvog tako. But now this is what I learned. Okay, I would never say like this. Yeah? Šteta, što nikad nisi video svog oca. I'm not gonna remember that. Kjo ka qenë roli jemi parë që kom pas me folë sërbesht. Unë nuk e flasë gjuhën sërbe. Edhe unë, fillim kur e kuptova që kom e lutë një sërbe, kom e folë sërbesht. Mas pari të vita prënd, am lejojnë edhe e ledzum s'kenar me shumë kujdes. Veç me u siguru që është diçka që pëdu e se nuk pëdu me reprezentu. Kako mi e zhao, shto uvek nas tavle mu. Tas... Shto uvek natin. Ka përte, s'ka problem.
Kako mi je žao što se uvek i naš postavlja. Kako mi je žao što uvek si natim. Što se uvek i natim. Što se uvek i natim. Kako mi je žao što se uvek i natim. Šta to je? A, stil okej. Okay. Me udoš tvatnik. Jel' tako? To je pravi pogled. Okej, okay, gati, šeci? I look him there? Okej. Okay. And action! Ma di shkum për hirtë par me Edi në Beograd. Me të thonë drejten, kisha një frik, një paranoj pak dvogël ku shkova. Po, me gjirime kemi kalu shumë mirë. Jemi taku me vajzat cilat kam pas që kanë qenë sërbe, cilat kam full Shqip, që i kom pas kolege pjesë skenës. Ato ka qenë shumë të lumtura që jemi një film, na kam pritë shumë mirë edhe u gëzova në një farë mënyre që nuk ishtë që ajo që ka kisha para mëndu. Ato mine do staje, sa morun du da mira, Zemra ime. A, zemra ime dostaje. Kako mi nedostaje, samo rungu da mi... Qëllimisht jam frigu se jam në staf ka pas antarë edhe prej Serbisë, edhe prej Kosovës, edhe prej Shqipërisë. Kjo zakonisht kur ka, kur ekipa është të përzime, mundet me pas gjithkund probleme. Jo vetëm në Shqipëni, po edhe në vendet tjera, se me gjitha të është mënyra e komunikimit, mentaliteti, mënyra e punës mund të shpesh me dalu prej vendit në vend. Mirë po këtu nuk ka pas as pak probleme dhe krejt ka jetë si duhet. Edi nuk ka pas as i erë, po them, atë kompleksin për të mos ta thënë këtë gjë. Du më thënë që në kontaktet e pare që kemi pas, e kishte target këtë gjë. Që du të kem këtek nej, t'i vend gjithë bashkë. Në që ke ndërtimi grupit, që ke, po themi ajo, strukturimi i kasit aktorve, i trupës ekzekutuese e njën tjetër, e rëndësishme është që në këtë film, dhe më thënë, janë trajtuar me, le themi, me vërtetësi dhe me, si më thënë, me ndërshmëri historike gjërat. Pra janë vërteta ato që janë në film. Shtëria Jugoslave, inin mërësi për me pushtu Shkodrën. Aty dhe ta amon e vërë se Beograd i ranë durë Gjermanve. Mesajji, po themi, apo morali i fabulës është që... Ne, si bashkjetus në një rajon, me gjithë mirët dhe të këqijet e kësaj po themi bashkjetese, janë më shumë gjëra që na lidhin se sa na ndajnë. E diti se në Beograd kemi një rrugë që quhet rruga Skadralia, që do të thot rruga e Shkodranëve. Është një ndër rrugët më të bukura që kemi. Ho, oh, shishe. Është dhe një palat në mes të Beogradit që quhet Palati Shqipëria. Sa shumë gjëra na bashkojnë me ju? Dhe sa shumë tjera na ndajnë? Kjo historia dëshuris në përmjet një djali shqiptar me një vajzë serbe më dha një paktin që pozitiv, direkt. Pavarësisht atyre gjëra që kemi, si shkojmë punt, Shqipëri-Serbi, por kjo është diçka shumë interesante dhe shumë domosdoshme për njerëzimin. Gjena 16, fraksion 2, plani 1, dubli 2. Qetësiu, Luka. Rolim. Stone. Që nuk të të tonë të ti, të tonë të ti. Marë më metë. Ja shë. Qëfar bërës të gjyshë vitë pas të jetë natë? A jetë natë e ka përshruar si momentit më të smershme. Që nuk, Nuk do të kishe dashur ti për jetë të punë. Po jo, për di, po mos më marr thonë.
Ashtu si që është vështërsia për të bërë një film që i përket periudhës luftës, është po aq e vështirë që ti integrosh një histori dashurie. Dhe këtë e kisha me shumë merak dhe për këtë marrëdhënie kam punuar shumë gjatë në kohë para përgatitore me dy aktorët, me Rozafen dhe me Antonion, sepse doja që ajo çfarë do perceptonte publiku të ishte një marrëdhënie shumë e bukur, shumë e zjarr, shumë emocionuese që përfshiheshin edhe njerëz me këtë histori, sepse vështirësia qëndron te fakti se këta dy, jo që nuk kishin luajtur asnjëherë bashkë në një film, por as nuk ishin takuar kurrë më parë. Dhe kemi punuar shumë kohë përpara me orare shumë zgjatura, ditën, natën që ata të krijojnë një marrëdhënie mes tyre dhe një konfidencë dhe dashuria të përcjellej shumë e pastër dhe shumë e bukur. A e di se me gjithë se kisha shumë dëshirë dhe kurreshtje të vija ta vizitoja këtë vend, para se të nisesha kisha dhe një lloj frike. Një lloj ankthi se realisht nuk e dija se ç'më priste këtu. Por pastaj vi këtu e të një ty, që nuk më las një moment vetëm. Dhe ishe shumë i kaqëm të më dimoja në kërkimet e mija. Qa ka qenë ma e vështira është kimia mes me edhe Antonios. Me mri një kimi me një person që nuk e nje, të loj t'il, që shë keni pa në film, për mu ka qenë shumë sfiduse. Kemi pas skena të ndryshme, të cilat o dasht me imri në mënyrën ma normal, ma të natyrshme. Kemi diskutu shumë gjatë edhe me Edin edhe me Antonion për skenën e dashuris, për qysh me vendos me dal edhe duhet me u diskutu këto sa në mënyrë shumë teknike që e bojnë shumë të vështirë procesin. Punoj me Rozafen, me të ndrejten ishte shumë e rahatshme. Sa e pash, thash me vete qenë ka fix për këtë rol, mund të bësh një qatë bukur me Rozafen. Ishte një portret të lezeshëm sa po e pash, edhe thash se mund të funksionote. E lezeshme? Se kuptoj këtë fjallë. Mund të shpjegoj? Po të ndështë të brëndë. Dhe po, të regoj dhe se ndizë po. Nuk e di si e kemi u sebet, por ne shqiptar nuk lëmë një jashtë dhe shpisë. Jemi mi pritës në lejnë. I think the audience definitely will love the movie, especially the elder people, because it connects two histories of the two people who live close to each other for years. And of course the young people, because it's a beautiful love story. And action. Një nga arsyet pse filmi më dukesh interesant ishte sepse vetë narracioni që kishte zgjedhur Eduardi ishte e kapte edhe pjesën tradicionale me panoramike të Shqipërisë tradicionale, po edhe pjesën moderne. Edhe ku më mirë se sa të prezentohesh me këtë rengjin e plot, po themi çfarë është Shqipëria. Që pa tjetër është një vënd me traditë hershme, po që është dhe gjithashtu në tjetën kohë është shumë fresh, është shumë evropian. Rolin tim është Ana edhe është një gocë se ka linë Shqipëri edhe ka lëviz me familjen në Amerikë edhe mas 20 vjetë vjen prapë edhe ban real estate në Shqipëni. Your English is perfect. Thank you for noticing. I immigrated to the US when I was just 2 years old with my parents. Oh, do you speak Albanian? Unfortunately, not that much, or not that well, at least. I've only been in Albania for a few days. On nuk kam pa Tiran se 24 vit.
kam ken beb kër kam ken këto. Pasaj kam ardhë edhe kam dasht ma shumë se kam menu se kisha me dasht. Sot jam shumë I lumtur, sepse gjithë se cili nga këta aktore që unë kam pas të këtë filmi, nuk ashtë se më shda shumë kohë për t'i bindë që t'i kisha, por në moment që unë ju kam dhe në skenarin, ju kam të regu idejnë e filmit, atyru ka pëlqyrë dhe kemi bashkëpunuar. Kamera? Chris, I'm going far in a bit, okay? And action! Kur pastaj kishte filluar punën për filmin, po shkruante skenarin, po definonte gjithë gjërat e tij, vjen një ditë edhe më thot, kam menduar që të luash edhe ti te filmi im. Qesha, I thash, un po jam aktore, ku diun të luaj. Po jo, tha, ke shumë thirrje, sepse un kam menduar që ti të luash veten tënde. Ti je Arbana Osmani, prezantuesja e programit Dua të bëj të lumtur, edhe pastaj më tregoi se si e kishte menduar ta inkorporonte këtë personazhin tim në skenar, edhe më pëlqeu, po thash po mirë, a kam shumë tekst? jo, tha, nuk e shumë tekst, pastaj ti tha e ke kollaj, nevojë ke ti, domethënë, dim tekst. Por rezultoi pastaj kur e xhiruam skenën që jo vetëm që se kisha kollaj, po e kisha shumë më të vështirë seç e kisha menduar. Sepse unë nuk jam mësuar të mësoj përmendesh. Në punën time unë nuk mësoj dot përmendesh. Arbana, erti arbre. Si e ti? Kjallën përshë dhe njërën të lumë të urmë duket. Kujtë ja tërgën pëtesën. Lere, mos e tavë. Fol, më thua që farë duhet se dieta i mua beti, vetëm kur kene I halvjen. Kur ishte puna për të mësuar skenarin, më duke I si kur e thoja shumë mirë, po pasta kur filluam të bënim skenat, kisha tendencë që ta thoja fjalë të mia. dhe kjo regjizorit nuk I pëlqente. Dhe më ka korrigjuar vazhdimisht dhe kemi bërë shumë dubla, pikërisht sepse për shembull, unë nuk e thoja siç e kishte shkruar ai saktësisht me pikë, me presje, me pauzat, me interpretimin dhe me fjalët e sakta. Kat. Po harroja ndonjë por në vend të dhe vinte stop, cut, edhe një herë. Pra duhet, më vinte me tekstin, ai vinte me tekstin dhe shumë preciz dhe shumë strikt, dhe mua vinte ta vrisja vazhdimisht, por pastaj e realizuam skenën dhe shkoi shumë mirë. Skena 10, plani 2, dubli 2. Në Amerikë ne thojmë se a director duhet me kryu në safe space për actors, në space e sigurt, se je comfortable, edhe because kur nuk je comfortable, së mundesh me bë punën e mirë. Edhe edhe ditën e parë, sinë e parë, kam ardhe dhe always kam pak emocione, jam neta të me Antonio, edhe edhe të e të, edhe gjithë shka iko, edhe kam ditë se unë kam e bë punën e mirë, kë kam e bë punën e mirë, edhe kam o përfënu e bukur edhe e mirë. Dukejtë, ta shi këtu janë varët, Ju rini sa të doni, unë për ju presë të shpia me hëngër një kashat bukë, sa ajo gruja jeme ka gjithë ditën që gatun, je Altin dhut edhe pak më lartë Altin, këtu nuk je kujdes, and action! Ka njerë kisha ndër një skejnë që ishë ma e fështire dhe une nuk unë isha rahat, apo nuk isha sigur që ka po delë, shumë fështirë me ditë kur jemë rapa kamerës, që ka po gjirohet edhe që ka është të pare gjisori në ekran. Edhe nga njerë po e krysha skenën edhe isha kështu shumë dyshime edhe normal Jëmë këthy ka Edi, a, si të dukë? Edhe Edi shumë shpesh e ka pasi përgjigje. Qikatë. edhe më sova dikur me të, se ishte të e kërku edhe tjetërën, edhe ishte në atë botën e vetë e pas që nuk e ka veç me mu, po e kesh një tre pika në fund përgjigjes gjithmonë. Shoheni nesër, me ditë për Tiranë. Shoheni nesër. I think that con directors, se janë mirë për cinematography, edhe për picture, edhe për kamrat, edhe me ba gjana të bukra, edhe kon director për aktoret, e si mërë me aktoret e bajnë aktoret me ba punën e mirë dhe me pas the right emocione dhe gjithë shka. Edhe edhe ka both, ka të dy, ash për cinematography, për picture, edhe për aktoret. Welcome to your new home, Sophie. So this is the apartment. Okay. Adesso mamma mia, c'è Sofia e Victor. Yeah, it's a very quiet neighborhood. It's a favorite among foreigners. This entire building is new, actually. Uh-huh.
Your English is perfect. Elementi kryesor edhe më i rëndësishmi se si aktor, unë për shembull për mua është shumë e rëndësishme me i besu, me pas besim të regjisorit. Nëse nuk e kam besimin të regjisorit, atëherë është e gjithë puna është shumë e vështirë. Kështu që në këtë rast, me njerë kom pas një besim, gjithashtu në shesh gjirimit ka qenë shumë letë, me u punu, është punu në një shumë profesionale. Puna me regjisorin, me Edin këtë rast, nuk ka qenë e vështirë, po menoj, ka pas vështirësit e veta, po Edi është shumë komunikus, është shumë i hapun, për gjithë sugjerim, gjithë shka që kemi provu, është çka kërkohet për një regjisorit, që unë mendoj, edhe është çka shumë e rëndësi, është kriju një raport shumë i besushëm mes njëri tjetrit, edhe kur ka besim, del puna e mirë. Këtë project specifically ka qenë me professionalism, me fun, me të bo, me feel like ti je e një star, edhe me të bo comfortable, edhe me të treat se je familje. Ka kanë incredible, edhe nuk kam ba shumë shok edhe shoqe, edhe s'ka me haru kur, edhe 100% kam arët prap, edhe ton kena me pënu bashk prap, edhe veç kena me nejt prap. Skena 26, plan e parë, dubli parë. Fjala e parë që më tha ky Edi, ishim një kafe, më thë të ke për tit, kime në thanë jo, unë thash pa. Edhe shkova me knatësi, edhe thash si, sa fat pata unë që banë në fund, e banë një film ashtu si desha dhe vetë. Go, aksion! Në moment tjetër vështirësie ishte edhe kalimi i lumit nga ushtari, të cilën e mori përsipër për efekt sigurie, e mori vet Edi, të cilën e gjeti bëri location guide fillim e gjeti rrugën, duke qenë se niveli i ujit ishte ngritur që herën e parë që kishin parë lokacionet dhe u detyrua dhe për efekt në shatë sigurisë të ngjyron të dhe vetë edhe po mos vënda asë në vështirësi aktorin i cili ishim detyruar të bëni me një tek dubël edhe për efekt kostumit, sepse kostumit ishte i vjetër, i rëndë dhe nuk mund të lage dhe të aribënim atë skenën. Bieshi. Dubleta jame që pesote 30 kile, në odote me majt veshën 12 ditë, atë këtë nuk pa e quaj në vështirësi shumë të madhe, sepse në fundit të mësume. Po imagina si kur të lagej kja dublet, dhe në gjysë gjirimit kushe disa herë, njëna detyru me nërprej gjirimet, sepse fillë një shi që bjen vetëm aty, dhe më thamë janë rrutan për i herë, dhe në nëni a 30-40 vetë që ishim në trup, me hinë në një dhome i guzhinë, se si mund të rishim, të në në kam si gjubleta dhe në rreshtë si sardelat. Shpesh herë me ndoja me vetin, ullja me ndoja që nuk dhe adilja do të përfunduja gjërimet atje. Në këtë shion se kemi e një. Se kam përmë një një parë. E pavarësisht që kisha gjithë këtë trusni dhe gjithë këtë presionin të shumë gjërave dhe të kohës që nuk e konkuroja dot, u mundohesha që me stafin të përcjellja një tjetër energji që mos të reflektoje gjithë këtë stresi që unë kisha gjatë këtij momenti.
mogla te štira. Jemi të vëndjet ma farë. Në për një tjetër është e kjo. Tjetër i ka më shumë i këtë i këmë tjetër. Po kjo për shemë. Ja, kjo është shumë i këtë. Kjo është maj mirë, se sa... Kjo është i grusë mërë, ja pruna për me vesh. E kuptova. A kjo është, kjo është këtë i tjetër është. Është i joni, kurse ka hish, është ja ku mërë të atët. Duhën. Për një shpoqet dosjes këtë Ismail Kadres. E vesha e s'ja ku më kësit pasaj keq. E ta është i... E vëshe, këmi ishë dhe kohëm. Ishë dhe kohëm vjetër bërë, e shpojnë bardhë me zi. Po ta ruj unë me ndo e s'po ta këthejnë. E s'ja ku më kësit bërteti jo. Shumë e mirë. Së që e maj mirë, se që ta është... Ja, shumë e mirë, shumë super. Po, shumë super, shumë e maj mirë. E të ta shkë shkon... E gjyra pak ma erdhë ma bukur. Po, ma e bukur. E ta shkon tas me tishtë dhe bo. Trak, plisin e didhim ato. Da që didhim shollin. E keme morë shollin e kuq ka morë. A i shollin për qenë. Shollin e kuq. Jo, po vajtë. E shollin e kom e kom prun. A i shollin. E gjenë me të bardhë dhe me kuqe. Me të bardhë shumë. Me të bardhë, oke. Që ta shumë përshkej për lidi shollin, që ta shumë njeshe. Po, se për qenë ma shollin e kuq. Vetëm kë ka vra në tri prita tona gjatë luftimeve, more. Pa mysë, me të në botë. Qa jetë i folë, more? Përveç të jashtë në film kishim edhe shumë figurantë, sepse ne gjiruam një luftë që kanë bërë shqiptarët me jugoslavët, dhe kur kemi shkuar për të parë vendet e gjirimit se ku do realizojmë filmin, fshatrat tjera me rallë, e vetëm zgjidhja që unë pash po ndërtoje rruga e Thethit dhe kishte shumë punëtorë aty nëpër rrugë, me ekskavatorë, me makinë të rënda. Mora gjithë punëtorët e rrugës, i kemi vesh gjithë me veshje kombëtare dhe i kemi futur në film. Pra ishte një zgjidhje që me mjetet rrethanore për ta realizuar. Por doli shumë skenë e bukur. Unë një atë të shtrim, kam një ushtarë të plagosën që asë se një fe asë se një. Kërkoj për jush që mos të mikër të snohet kush. Asë mos i flasë fjallë të keqë. Regjizor të ri me këtë djallosh të ri që nuk preferon të këto format si më thonë garsonjesh dhe me guzhin, me kry këtu këtë punën, po me shku, me gjiru, tamam aty në gjenez, dhe më thonë në vend ku po themi supozohet që ka ndodhur vërtet, dhe më thonë kjo historia shumë specifike, shumë unike, dhe më thonë e kësaj Sofis nga ishte marrë dhe po themi nga smimi për të kriju këtë projekt filmik. Gjitha veprimet do t'i bash. Po, gjithë aty e kam ai çik aty. Po, gjitha veprimet këto, a ne gjitha, sepse ke kamerën edhe del vetëm shpina, duhet të dukesh në portret. Me një vepër kaq të vogël, mes një volumi aq të madh të zeflumit, ky bani një gjë shumë bukur. Që të mësojnë të tjerë se kush jena, prej ka vim, prej ka çfarë racë të kena, çfarë karakteri të ruhet tek ne. Kena 12, plani 20, dubla 1. Këshiria ishte që deri ku do shkonte, deri ku do ta çonte Edi këtë. Dhe kur serviri pasaj ndërthurjen e brezave, ndërthurjen e komësive, ndërthurjen e gjithë, po themi, e gjithë rajonit, me gjithë problematikat që ka, sigurisht që a ishtë një moment shumë i rëndësishëm dhe për Edin është sfidë shumë e madhe kjo gjë. I can't say it's difficult. Shooting the movie is something which is a beautiful process. It's more like a play.
So you're there with some people trying to find the right frame to tell a story. So I cannot say it was difficult. It was a pleasure, definitely. We don't. Ky film duket sikur në familjen ton ka zgjatur shumë kohë, sepse gjatë kohës kur që në momentin e parë i ka vendosur ta realizoj filmin, e deri në përfundim ti ka patur edhe shumë ngjarje dhe zhvillime. E kemi nisur këtë film ndërkohë që kishim vetëm një fëmijë, ndërkohë që përfundon filmi dhe jemi për me tre fëmijë. George, kaq. Dajma. Të që më të krupnje. Romire, kemi parë, ku jemi parë? Ku jemi parë? Kemi njerë, ku jesh gati, and action. Okej. Vetëm në ndikë dhe një që më rrimo ofër, e të pak po shpejt. Okej. Chris, right? Oh, yes, this is good. That's much better. Oh! The history that I presented me duk direct shumë, shumë e lezeshme, sepse ngjasot e shumë me historinë time personale. Edhe kjo magniti direkt. Pas shumë punëve që kemi bërë bashkë dhe pas shumë provave, unë u binda sepse ky ishte njeriu i duhur për ta pasur në film, sepse edhe historia e tij personale përshtatej shumë me historinë e protagonistit që unë kisha te filmi dhe kjo ishte ideja që jo të bëhen nga e para për rolin tim, por të përshtaten edhe me ata që kanë kaluar gjatë jetës tyre. Sidomos kur më tha që në film do këndosh edhe një këngë që unë gjatë gjithë jetës time e kam kanë të kjua dhe kur më tha që ki për të knu këtë këngën e kaqurelet, atër e thash, s'ka, kjo është sikur e shkru për mu këtë film. Gjirimeve kemi gjiru skenën e fundit ditën e parë. Edhe normal që ishte pak i çuditshme se s'kishim kalu në për skena tjera dhe ishte direkt për shëndetja, puthja, edhe një ditë për para ishim okej, okay, Antonio, shihemi nesër, në ora 2 kemi me u puthë, edhe kështu shkojnë këto sene, si duket, në fel. Po ti... Po, e huaj jam. E huaj? Nga Serbia. Ah, me vjen mirë. Ju vjen mirë që flas Shqip? Që një vajzë nga Serbia flet kaq mirë Shqip, edhe pse më duket e çuditshme. E, zgodi që me që mi ojtë që më dhe se zdëshon, po. Ajde, bë. Settings, good, ha? Yes, I just cut. Ooh, look at this. Inglourious Bastards. Ajo. Ah, George, you like? I like. Ah, bro. I'm very happy that Eddie contacted me and that we made this, that actually art made the bridge between two nations. And I think that history and politics shouldn't be an obstacle for creative people to work together and that they should work together. Sëm kishte shku me ende ma herët, me e lindun, e rritun Kosovë që një ditë ko me shku në Beogradë dhe ko me lujt një rol të tilë. Ko me folë sërbisht, ko me mësu vetë sërbishtën,
edhe kom e punu me një ekip të cilët ka sërb. Jo që se kom e ndu për në të një arsye, për është thjesht diçka që një tabu, që po në fakt është keq që nuk ka bashkëpunime më të shumë të tila, të pakten me fillu, me provu, me u bashkëpunë për mes artit. Kjo është plani i fundit i Rozafes. Rozafa i marrën gjiribet në Beograd dhe do bëjmë një durdërvitje me stafin e Beogradit. Kjo është një film që ka pas piknicjen që kur kam lexuar tregimin e Azef Blumit, por e gjithë rrugtimi që si kohë në film është rreth 80 vjeçare, është e gjitha subjektive dhe një krijim artistik. Ashtu siç e kam pasur ndjesinë për ta realizuar këtë filmin, duke u përballë me gjërat e vërteta të gjatë gjithë procesit kur kam qenë duke punuar për film. Kjo është një guxim i Edit i jashtëzakonshëm, edhe një punë e jashtëzakonshme, edhe një sukses të jashtëzakonshëm ka bërë. Se asë kuj si ka kaq vjetë që është maj liber, kërkush nuk e mërë se janë zëtë një të nëjë. Skena 26, plani parë, dubli parë. Unë kam bindjen që ne kemi bërë një gjithë mirë me këte produksion. Në të gjitha, po themë në të gjitha aspektet, qoftë komponentët, po themi specifik që ka filmi, skenari, regjia, montazhi, ku diun kamera, tjera, tjera. Qoftë edhe në aspektin e ca të vërtetave historike që duhen thënë ashtu siç janë, qoftë në mesazhet që i jepen hapësirës mbar shqiptare, po dhe hapsirës në barë balkanike, në mëllonë. E, muhe, brati. Ti si në dhe plemeni të shënë. Dis, Edi. Ok, no. Ok, ati, please. Aksja. Oj, nënë, Sofi. Këmë është. A i që t'ka vratë djallin të. George, kam dhënë edhe karakterin tonë, edhe jetën e mualeve tona, edhe burnin. Ka është mi gjitha. Për komen, bari gjafut, po dalë. Shkoj, dalë jashtë, e pa marri pinë që e ka e një bari gjafut, dhe për... Ashtë për me mjeku plaget, për me lu gjafut. Vetëm për komen. Për komen, për plaget, se s'kërë skupta. Në këtë film do tjetë shumë artistik, nuk do tjetë demagogjik, apo pa themi politik, por do tjetë një impakt njerëzor, një impakt shpirtëror, sepse bazohet në të vërteta historike, du më thënë të mardhënjeve që kanë qënë dhe janë, du më thënë, në rajonin tonë. Skena 16, fraksion 1, plani 2, dubli 3. Kam përshtypjen se ky film ka për të arritë shumë lartë. Duke parë se sa shumë i kemi dhënë gjithë si staf edhe Edi vetë, duke parë atë vullnetin e ti, pasionin e ti për të realizu kaq mirë, kur punon me njerëz që kanë pasion dhe dashuri i filmin, është gjaja më rahatshme, më bukur për të realizu një diçka shumë të mirë. Shpresoj që këtë film të lanë në zemrat dhe mendën e spektatorit fiksat që ka lanë në zemrën teme, sepse i thonë me marja 2, 3, 4, 5 Oscar, në kjo se do të anitë e spektatori ashtu si që kam një janë. Well, I can say that I love this movie. First of all, I love the script when I read it remotely and we discussed the story and I knew it will be a great movie.
Sarë kam shkuar në kinemat, shikoj filma shqiptar, qof vetëm, qof me Edin, qof me Mikeshat e mia. Kam vënë re se gjithmonë më tepër kinemaja shqiptare po braktiset nga publiku i gjerë dhe më ka ardhur keq kur i kam parë sallat bosh. Uroj me gjithë shpirt që këtë film publiku ta pëlqej. Uroj me gjithë zemër që të pëlqej historia, të vinë në kinema për të parë dhe për të njohur një histori të bukur me vlera të Shqipërisë që nuk e njohim. Uroj me gjithë zemër që publiku të përfshihet, që do me thënë, për gjatë kohës që ti e duke ndjekur këtë film të haroj gjithë problemet dhe gjithë hallet dhe të shijoj këtë film, këtë produkt kinematografik, i cili jam e sigurt është një vlerë e shtuar në kineman shqiptare dhe është një film që bën krenar jo vetëm ata që kanë realizuar, po besoj çdo shqiptar që ta shoh. Kena 16 fraksion 1 plani 3 dubli 2.